politika duhet që t'ia fund konflikteve dhe të rikthejë dimensionin demokratik parlamentar. Presidenti i Shqipërisë e bëri këtë apel gjatë vizitës së zhvilluar në qytetin e Tepelenës. Presidenti Topi kërkoi të gjitha institucioneve kushtetuese që të rivendosin sa më shpejt korrektësinë dhe detyrimin që i dikton kushtetuta dhe ligji. Me cilësinë e këtij pozicioni që kam, dëshiroj t'i bëj apel të gjithë parlamentarëve, pa përjashtim, pa i diferencuar ata nëse janë të një krau apo të një tjetri, por si përfaqësues të popullit, që të rikthehen urgjentisht dimensionin demokratik parlamentar. Unë edhe nga Tepelena do t'i bëja thirrje të gjitha institucioneve kushtetuese që të rivendosen sa më shpejt në korreksin dhe në detyrimin që i dikton kushtetuta, i dikton ligji. Lidhur me çështjen e videos ku akuzohet Ilir Meta për afera korruptive, presidenti i Shqipërisë përsëriti se institucionet duhet që të bëjnë punën e tyre. Kryetari i shtetit gjatë vizitës së tij në Tepelenu ndal në mjediset e bashkisë së qytetit, ku prit nga kryetari i këtij institucioni Sevo Miçi, prefektja Mimoza Çomo, deputeti i zonës e Temruka dhe përfaqësues të Këshillit Bashkiak të gjitha forcave politike, si dhe autoritetet të tjera vendore dhe të komunave përreth. Presidenti Topi zhvilloi edhe një takim me qytetarë dhe intelektual Tepelenas në Pallatin e Kulturës, ku dekoroi patriotin Salin Ivica pas vdekjes me urdhrin nderi kombit, me motivacionin patriot, publicist dhe intelektual i shquar, që ja kushtoi veprën dhe jetën e tij çështjes së lëvizjes kombëtare për krijimin e shtetit shqiptar dhe ruajtjen e tërësisë territoriale të tij, urdhër që u dorëzua nipit fat